njëri, ah, çfarë feja është islami, sa e bukur dhe sa e mirë të kishte pas burra. Sa e bukur dhe sa e mirë të kishte pas burra. Islami, ki din, ki umet është e vuajtur për burra, paksimin e burrave. Ashtu si ne ka përshkruar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jena bo shkum si shkuma e detit. Çfarë dobi e ka ki umet, ki islam, prej atyre njerëzive të cilët derë të ytyra është interesi ytyra. Çfarë, si kam ja po hajrin islami atyre njerëzive? Derë të ytyra, interesi ytyra. Urësia atyra, dëshirat atyra. Historia atyra, interesi ytyra. Andra atyra, tjerë të jenë zero, ki të jetë një. Tjerë do të të nuk vlejnë jasë një, ketë jeni zero, ketë radhit një pasmeje. Andra atyra, të prodhojnë bishtat atyra. Asë që haruan që jenë një krijes, që i ka kriju Allahu dhe janë të dopë. Burat atyra, loj këtyre burave, ashtë kur tjetë lakmia, shtohët kalabaloki. Kur tjetë interesi, shtohët numri. Kur të vjen friga, jetë vetë, për çanë, si kur fjala që i thotë, i të bon fylli, e i shpërndan shtaga. Të mundohemi, të levizemi, të përpichemi, që të jemi me librin Allahut, që të jemi pasunit të nga merit alej sëratu a selam, që të prodhojmë burat të cilët dhe të kenë dertin e dinit Allahut, jo të prodhojmë vetëm numër të cilët asë se trem armikon, asë që të sjelën dobi. Kurse për fat të keq sot, ne shohim njerëzit të cilët kanë hinë në moshën e pleqërisë. Luajnë me lojna elektronike, hidhrojnë për gjërat të kota, mbashtrojnë për pak para, trastojnë për ca dinar, trastojnë për një pozit, e kështu me radhe për një famë. E sahabët nuk ishin kështu. Allah subhanahu wa ta'ala përshkruan në surët al-Munafiqin: wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, kur ti shohish ata të pëlqejnë fizionomia e tyre. Për munafikat, kur ti shohsh muskulatur ball, veshje të mirë, po e kështu me radh, filozofi sa të duash, e kur ti shohsh pamjen e jashme të pëlqejnë ata. Kështu i ka përshkruar Allah subhanahu wa taala munafikat. E këto njerëzi nuk kanë peshë në ditën e kiametit. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtetë, thotë mirët njeriu i trashë dhe i rënë dhe vendohet në peshore në kiamet. Ki njeri nuk do të peshon asa fleta e mushkonjës. Allahu subhanahu wa taala thotë: "Fala nuqimu lahum yawm al-qiyamah wazna." Këtyre njerëzive, këtij lloji kategorie të njerëzive, nuk do të kenë, nuk do t'ju japni as pak vlerë në ditën e kiametit. Nuk kanë peshë as pak.